Falni që përshetsoj prap. Unë e kam dzirë të ashtë i lejmërimi, për mësë përmer njëri në telefon. As ka marjere, fare, 0, 0, 0, as. Pës, si të bë? Ta që kanë dalë në pension, të odje? Më falë, si, po thoni që të nxjerrim lejmërinë për pensionist. Pensionist që vinë punën kamarier. Ok, më regull, nuk ka rëndësi. Shikon, kam nevoj për punë, nuk ka rëndësi shumë. Falim dirit, falim dirit. A du që lofë shumë. Nja qita, si shkove? Dhe që si e? E prënari, a? Po. Ledzova lemrimi se kërkoni kamarier. A, po. Jo, do të bëjnë një aty pytje të shua, s'ka nevojtë. A, me. Atër, një raport mjekësore, keni ju? Mjekësor? Po. Ja, vëlla, e ku ma e menëm për 30 vjetë, s'ku më bëmë analizë të gjaj. Që me tensionin si e? Me pensionin, vëlla, e më e ku më dalë pensionin. Jo, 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 me tensionin. A, me tensionin. Po, me tensionin. Me tensionin që ashtu, për ka njëm gëhet, ka njëm munjët, që ashtu. Jo, që, kur të ngrijet më shpesh? Kush? Pensionin? A, gjata, më shpesh, me thonë drejtë, para dite e kam tol. E kam si gjeliri, mas dite mbëhet keq. Qishti bëj? E, po jo, po të pyes që ta dim... Kur që atur një t'japim, kuptora? Aha, po, që këshu, po. Shumë mirë, këshu me sytë? Me sletë jëm top, ka afer, ta qaj pitën, kur i thamë. Kurse ka ljarë, vjenë si torbët, nuk shafë fartë me e. Po, këshu, t'i shofë duartë, në rritë duartë që? Ha. Jo, mirë. Po. E kuptoj, po me prostatën? Me thonë dritën një thmeke, këmë një falë, ajo halja, ku atë në vetarja, dera vëgël, ku e keni këtu në lokalësës? E ke atje në fund, në fund. Në fund të këthesh majtës. Qa është ljarkë? Atje pra në fund majtës. A, ja. Ja, vëllaj, unë vuj ka prastata. Një kur të shkëj, unë e kur të këthehem, ka ka prap i bje me shku prap në halës, ku më qishë të bëjë, vjen keqë. Po, ta kishe pas halën këto afer banakut që është të fillu për në tire. E, na falë, gjatë që nuk bërë gjë. Me, ditë në më erë, falimin e rritë, me të më erë. Po, që ke përgjigju për ato që di? Përshëndetje. Përshëndetje. Si e vi? Ullën. E, është shoku i mikush, Toto. Ah, më qimë. Ah, këni ardhur për... Po, po. Urdroni. Ah, më sa shuati, ha. Urdroni. Ati, afro, u la fosu. Këtë bëj një pjetë sërë shkurëtër. Ah. Raport mjekësor, këshu keni me vete? Kam bërë këto analiza në regull, duke në dërta. Këtë gjitha në regull. Këshu me tensionin si e? Me tensionin. Mirë, si djaliri. Mirë, e kuptoj. 8-12. Aj, 6-20. Sytë, nga afer të thaj fare edhe ditën. Natën pasaj edhe... Se s'ka një problem se natën edhe nesë po shovi mirë. Natën fle natën. Pa, nuk është problem, e kuptoj. I shof pak duha që? Mardash. E kemi pak problemë, Gjagjon. Se? Pa, e kemi problemë se të marrësh porosin, ty të dridhe në duart edhe i bje që të t'i hedhësh gjitha në tokën, më kuptojnë apë ja? Po, i s'ka një gota plastike ju... Dakor, në dhe gota plastike, po i do t'i djerdi, a i një e dy të shkoj e do vi. Në ato është tryset e frutove, se ato i dredh miraj. Po, vetëm të vetëm të qoj, të vetëm dark. Ajo, kërë ajo. Jo, shiko, po me ndërën... Se bërë ato spufi. Jo, po me ndërën fakt dhe për koktim. Po, akoma është fillestar, do mëndë ka vetëm të dridhje të shu. Kur të filloj akoma më temër, që t'i dake dridhje në këshu, atër do t'a fusim të koktejli, këpëtët? Do t'i behari, ka dritë. Për ndaj për themë. Po, jepi një mundësishë. Po me prostatën? Me prostatën jam top fare. I jipi fulgroni tu me dyshura arin Leskovik. Ajë. E majë. Dhe e dhe. Do t'ju marrë në telefon, do t'ju marrë në telefon. Ja, prit si këtu, letë. Marrë telefon. Prit, do t'i prit se e regulej unë. Si ka lehoj? Mje. Unë jam Sula, shoku Gushti Totos. Po, e kuptoj. Jam shefi këti, e kuptoj. Për mua, me mua, duhet 1.000.000 në muaj. Jep një zotëris, 1.000.000 në muaj. E do m'jam shti, 1.000.000 filloj me njëherë.
Jo, shiko. Un po thoja kamarier. Si kamarier? Kamarier, bra. Kamarier nuk ka rrugë kamarier me 1 milion e gjysë, lutem. Bakshishe ka. E, bakshishe ka plot. Ka bakshishe, po shkët kjo e fare, atë të fillojnë a puna, mos do ashur, halakate mi. Po, isat, mund, shko, ta bëj një pyet sort. Urdo. Me tensionin si e? Qa tensioni? Kush e tensioni? Tensioni e presioni gjaku, di lardi, ulti. O, unë jam tensioni vetë. O, shkët kjo zhurë, unë e kap tensioni, unë kap tensioni mua. E, marve, shkët. 12-8. O, pilot. Pilot. Jam, shumë mirë, shumë. Po, jo, duke shimbajtur. Mund t'i nxjerrësh duart. Tani ti po më provo për kamarierë, apo për pilotë, s'po marr vesh. Jo, mi, mi. Po të kapa unë. E, shofë, e, shofë. Më falë, po... Po që me të shkatëm. Dhe gjohë atë ti thaj, me dy shura shkojnë në Leskovik. Unë vete vi, e me strukës pa. Jo, i gjekës i Supermeni. Qa është Supermeni? Kushtë Supermeni? Unë jam Supermeni. Jo, Supermeni. Këso që të njo. Këso që të njo. Gëzohet mund, gëzohet. Falem dhe shumë, filmuam. Po mirë, me sytë. Me sytë jam nga fare. Të thaj, nga largë i erë, thaj, nga hafër, ka që i problem, po. Po mirë, nga hafër, dakon nga hafër, përshem, unë do t'japi tjetër i leke, do i këthesh kusurit. I njo, i njo. I njo leket nga hafër? Po është bezh, leku, jërës 5-10, po është i kujtë është 100, po është 10, 10 është jeqili, 5000 është blu, po është bezhe, vogër është 2000 lekës. Jo, i grill, po mi ja kuriozitet. Jam nga tru asë jërë. E marvesh, e marvesh, e kujtë, po ja ta bëjmë një, shu, ja, lekët e gjirës, të? Pa. Urdo, qa është kjo? 50.000 lekë. A, mirë. Të thaj, mos u lodhë, fave mua. Ja. 50 euro. Shikoj dhe një, shikoj? 50 euro. E thava. Dhe gjo, urdo. Do t'ju marrë në telefon. Shikoj, këtë i bëjmë gjirat ava. A të shokun ti do marrë kamarier, kurse mua shef sale. Po, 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 patir. Dhe gjo, se më i mua, e jam sula. Se dhe gjua për, po. E di si e mbajon këtë lokalit dënë. Do më falësht një sekundë sa dagë? E di kështu unë. E edhe. Edhe dhe kamë e kështu. E ma. Po të pash unë. Të kam pijarë pri. E kuptoj. Hajde, firmotu, hajde, filluam. E kuptoj. Jo, shiko, do i marrë në telefon. Kur të filloni, do i marrë në telefon. Me i kusht. Po të dy, asë një. Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Me 50 në fund, telefoni, po të shumë. Ju marrë në telefon. Falem derit. Me 50 në fund. Ikni Leskovik, ta. Edhe... Kur të ndalojmë rrugës që të ndalojsh ti, të ndalojnë telefon aji. Nëna banjo është në fund. Në fund majtas, këtheo majtas. Jo, të bëftë nëna kam ardhur për atë lajmërimin për kamariere. Po, duhet bëjë një pjetësor. Pa tjetë. Shumë në përgjësi, si jeni me shëndetin, shumë e përgjësi? Po mirë. Mirë, me ndojë si të jetë në nëfë mirë. Tensioni, më shemë, keni tension? A, gjënate qajem janë për mashallah, 120.000 lekë në muaj marë. Tensionin, jo pensionin. Tensionin. Tensionin më ka marë të keqen me ko. E guptova, e guptova. Po këshu me sytë, si jeni me sytë? Gjam jam dhe me sytë. Me sytë, me veshët, si... Edhe me veshët, shiko, nga ana e djathë dë gjoj gjam fare. Nga e majta kam një nga ato kështu, kufjet që më ka bler djalli për të dëgjuar më mirë. Po mirë jam, mirë. E kuptoj, e kuptoj. Më falë, mund t'i shof pak duar që t'u dhe? Aha. Jo, mirë, në regu vini. Problem tjetër nuk kam të bëftë në naja me ve. A, jo, nuk kemi asë një lujë problemi tjetër. Po duhet të kemë pa tjetër problem. Po jam ore birë, me aromat nuk jam mirë, nuk i ndjej edhe hera herës harroj. A, po kjo është problemë në na. Êshtë problemë kjo pjesë a reze, sepse tjetëri të bëmë porosinë dhe ti harron që ke porositur i qonë tjetër për tjetër ose si qonë fare, më kuptonë. Të merë vesh në na. Nuk mbanë më në qmimet. E marë vesh. Po për banakë. Ka vënd të lirë, vi bana kjere, nëna. Jo pra nëna, jo, se nuk e bënd do të, se ti harron, edhe kamarieri, do t'japi porosin dhe ti do harrosh. E marvesh, e mirë, mirë, mërë e djallë, s'ka problem, nuk mërzitet nëna. E këshu, talëm.
Emir? Ure, për qa e rëdha unë këtu? Për një kafe. E, po, ha, ku është këj kamarieri, ta paguajmë, t'japim lekët.